Mirë, dhe i në momentin që kolegu Teodor Gjerga do të tjetë gati, do dojtë na me ju dhe njoftimin e policisë shtetit, vjojnë veprimet e theluar hetimore dhe kontrolet në teren për e të, sigurimin e të gjitha provave që shërbejnë për dokumentimin e plot ligjor të autorsi së vrasi së kryer më 19 pril në shëngjin. Si rezultati e timeve, informacioneve të siguruara dhe kontroleve të im të sishme në teren të kryera nga shërbimet e dritoris vendore të policisë lejsh dhe forcat operacionale të policisë shtetit, në afërsi të banesës së shtetasi të me inicialet EH në fshatin Kakariq dhe duat ju kujtoj këtu inicialet EH i ka Edmond Hadjia, shtetasi shqiptar me pasaport britanike që është përosici dhe financuesi i atentatit për të pasur qartë. Pikrish në afërsi të banesës të ti në fshatin Kakariq, shërbimet e policis kanë gjetur dhe sekwestruan automjetin e përdoru nga ekzekutori portugezi Ruben Saravia për vrasje në shtetasit Ardian Nikula. E grupi posa që me timor vion jetimet dhe veprimet në teren në funksion të dokumentimit të plot ligjor të kësa njëjarje. E ndërko, policia shtetit është duke bashkëpunuar në gushtësisht me partnerët dhe agjensit li izbatues e në ndërkomtare për lokalizimi dhe kapjen e gjasht shtetasve të shpalur në kërkim në lidhje me vrasin e 51 vjeqarit Ardian Nikula. Ju kujtoj dhe njërë tjetër emrat e gjasht personave të shpalur në kërkim një shqiptar, një portuges dhe uh... Britanikët. Edmond Hadjia, si që u thash, në afërsi të banesës e ti në fshatin Kakari, që është gjetur motori që jeni duke ndjekur në pamjet të parë. Regjena, dhe moni pak dhe me momentet kur bëheshin kërkimet nga forca të renea. Edmond Hadjia, pra, shteta si shqiptaro Britanik, për osisit e financuese atentatit që mendojt të ketë kushtuar 500.000 Pound, Ruben Saravia është ekzekutori portugez, i cili ka kryer edhe uh, aktin e vrasjes uh, Ardian Nikulaj, Harry Simpson është shtetas britanik i cili mendohet të kenë dimuar, Harriet Bridgman gjithashtu shtetas britanike, Thomas Mithan shtetas britanik dhe Stephen Hunt shtetas britanik që shfaqet në kamerat e sigurisë të kësa vëzhgon lëvizjet e Nikulajt dhe uh, jep uh, okej okay, ndaj ekzekutorit Ruben Saravia për të afruar në zonën ku a i kreu dhe krimi në ambjetet e brëndshmet të lokalit koral në pedonale në shëngjinit ku në gjithë shka është e filmuar nga, pa, nga kamerat e sigurisë, ne kemi mundur sot me ndimën e kolegës Sara Demushi të bëjmë me edhe një përformim të gjithë pazlit se si ka rjedhur e gjithë në gjarja që në momentin që Edmond Hadjia, shteta si shqiptaro britaniki, ka pritur në rinas këta persona pra e, britanikët dhe portugezin Ruben Saravia, më pas se si janë zhvendosur dhe kanë qëndruar për rreth dy muaj në lejsh, kanë kontroluar të gjithë teritorin për të kryuar më pas edhe mënyrën se si do të realizonin ekzekutimin e Ardian Nikulajt. Filë, pasi si kanë njohur të gjithë teritorin, zonën dhe gjithë shka tjetër, mësohet se Ruben Saravia ka nisur të mësoj 2-3 fjallë shqip në mënyrë që të gatëroj, po themi, të gjithë situatën në momentin që afrohet në ambjendet e brëndshme të lokalit koral dhe flet shqip me Ardian Nikulajn për para se të kryje atentatin me 7 plumba 2 për të cilve i morën jetën uh, biznesmenit dhe uh, më pas është lerguar me një motor të cilin policia, forcat Renea, sot e kanë gjetur në afërsi të banesës Edmond Hadji, si cili tani më është i dushuar kryesor si dhe financuesi atentatit në fshatin Kakarri gjetur edhe motori me të cilin ekzekutori është larguar nga vendgjarja pasi ka kryer vrasjen. Regja më ndimoni pak me pamjen e motori të lutë, me kishim në hyret programit atë pamje, ndërsa do doja pamje që ndoshtë dherita një prajën të momentit kur forcat Renea ishin duke bërë kërkimet për këtë motor që e kanë gjetur në këtë gjëndje, Të, të zbuluar pra dhe të gjetur pikërisht në afërsi të banesës Edmond Hadjisa. Jo që duha të theksoj ka të bëj me faktin që, le themi, i gjithë, E gjithë historia është zbuluar nga një vajzë, e cila ka qënë pika kyqe që kanë dimuar policin në daljen konkrete të këtyre emrave dhe të treguesit kërësor se Edmonda Gjia është për ositësi i kësaj vrasje. Flitet për gjakmarje, pjestarë të familjes Lekstakaj e kanë mohuar të ketë të kena ta të bëjnë me, me këtë njarje, ndërsa vetë policia, por edhe mënyra se si... Ky është motori, ky që jeni duke ndjekur tani, është motori që është gjetur nga, nga policia pak qaste më parë. Pra, vinire, momenti kur është larguar autori Ruben Saravia, portugezi, me këtë motor i cili është gjetur në afërsi të banesës e të mënda Si që po thoja, është një vajzë ajo e cila ka treguar të, të gjithë puzzle-in e kësaj njarje, duke duke që një vajzë shumë afert me Edmond Hajjin, nuk djetë endes e qëfar mardhinja kanë pasur me gjitha të policia, sigurisht nuk bën me djetë dhenat e... Uh dëshmitarit, kryesor që ka rëfyrë të gjithë një arjen, por mendojt që të gjitha të dhënat që ajo vajz i ka dhënë, policisë së shtetit kanë ndimuar në zbardhje në emrave, konkret të personave të përfshirë në këtë një arje. Të gjitha uh, informacionet që ajo ka dhënë, kanë ndihmuar, si që shrasti i gjithë e së motorit, apo edhe i një vend, uh, vendi ku qëndron të portugëzi i cili kreu dhe aktin dhe vrasje në Zotit Ardian Nikulaj.